Mbledhja e të dhënave në teren për censin e popullsisë dhe banesave 2023 në Shqipëri ka përfunduar. Instituti i Statistikave mand të një njoftimi zyrtar ka bërë me dije se procesi është mbyllur, ndërsa stafi Instat po vazhdon punën për verifikimin në teren të statusit të banesave dhe refuzimeve deri në datën 24 nëntor. Gjithashtu bëhet me dije se për vlerësimin e cilësisë së procesit dhe mbulimin prej datës 29 nëntor deri në 20 dhjetor, Instat do të organizojë anketën pas cens, sipas rekomandimeve të kombeve të bashkuara dhe Bashkimit Evropian, në 100 zona numërimi të shpërndara në të gjithë territorin e vendit. Ky proces do të angazhojë 100 anketues dhe 25 kontrollor, të cilët do të trokasin përsëri në dyert e qytetarëve në zonat e përzgjedhura. Mbledhja e të dhënave në teren për censin ka nisur që prej 18 shtatorit, ku anketuesit kanë trokitur në çdo derë. 16.9 milion euro është kostoja e këtij projekti gjithpërfshirës. Panorama e qartë e popullsisë shqiptare me të dhënat e detajuara mbi kushtet e jetesës, numrin e popullsisë rezidente në Republikën e Shqipërisë do të publikohet në qershor të vitit 2024, duke ju dhënë kështu në dorë të gjithë aktorëve dokumentin më të rëndësishëm bazuar në shifra për vendin tonë.